Mirë se erdhe në Elite Way. Familjen vet. Mirë. Gjekën që e ke lënë? Mirë. Loli, mirë. Cila ke pyetja jote e parë? Thash, a me të referu si gruja Gjekës a Elita? Në studio jam Elita Rudi. Mandej jashtë studios mundesh gruja Gjikës. A ke ndryshu mbiemrin? Urdhno? A ke ndryshu mbiemrin? I kam dy mbiemra. Dy mbiemra. I ke majtë, shumë mirë. Faleminderit që ke ardhur. Ja nisëm intervistën ti me mua, unë me ty tash. Unë kur shkesha te psikologja, ajo ja niske a din me fol me mu, tani ka gjysa i ndrejshëm rolet, ajo e kojke, unë e thesha mirë këkë. Tash ma hape një temë që në start. A ki shku te psikologu do të thotë? Ki pas nevojë? Besoj që secili njeri ka nevojë me shku te psikologu. Po shumë njerëz në Kosovë nuk është që janë të hapur edhe nuk e flasin. Fatmirësisht si shoqni shqiptare, menoj që shoqninë që e kena njerëz që i kena afër vetes edhe s'kena nevojë për psikologa, se na shprehëm me shoqninë, me njerëz të afërt, për që ata nashta s'kena nevojë shumë me shku. Po, Dukesh shumë person i lumtur, i hapur, gjithmonë gazmor, ndoshta edhe njerëzit janë mësu me të etiketu si të tillë dhe në momentin që të shohin presin që ti gjithmonë me qenë disponim. Në përgjithësi, për dallim për rolet mia që janë ka njëherë pak budallme, në herë ekstreme, në përgjithësi mundona me konë njeri serioz, jo shumë i haparesht, po kur jam në rrethin tem të ngusht, ose me ata njerëz që krijoj konfidencë, po, në përgjithësi. Po e kam lumturinë e brendshme kështu të në. Po du me njoftë edhe audienca pak Egzon Sahitin, unë tentova me gjetë intervistat të tua pak ma serioze, po e pata problem me gjetë tilla, kështu që sot besoj do ta shpalosim bashkë një pjesë tjetër të jetës tone që njerëzit nuk e dinë. E po fillojmë nga fëmiria, a ki qenë gjithmonë kë fëmija gazmor që i ki bo gjithë me qesh? Shirë. Shirëve. Po, në përgjithësi si fëmijë jam konë sherr, qa është interesant, kum pas aksident me kerr, për shembull, si fëmijë. Me kerr? Me kerr. Se çfarë moshe ki tentu me vozit kerr? Jo, me vozit kerr, po kum pas aksident, kështu ma ka shkel komën. Ditën e parë të shkollës. Për shembull, kum nejt 3 javë ditë i palëvizshëm në spital si fëmijë, ditën e parë të shkollës. Faleminderit nënës tem që më ka kqyrë të në atë kohë. Tu konë i palëvizshëm me të në ato operacione 7 vjetë, po në përgjithësi si fëmijë më konë i halit, vazhdoj me konë i halit, e kam fëmijën mrena vetës, edhe inshallah kur nuk kom dek që ky fëmija mrena që e kam. A e kujton ndonjë sherr për shembull që ki bo në shkollë fillore ose të mesmen? Shumë problematik, jashtëzakonisht. Shumë problematik. Do të Sidomos thotë, je konë shumë energjik, gjithmonë. Jashtëzakonisht. Sidomos në shkollën.